Rethle murit për bashkuar, me një dëshirë, me një qëllim, gjitha që duke vetuar, lidhim vetëm për shpëtim. Prej lufte, veç ai largohet, kush është i lindur tradhëtar, kush e burr nuk frigohet, por vdesi një dëshmor, afa. Ja na vdesi një dëshmor, aman, aman, o si një dëshmor. Ja, bo be, anë, anë të ndëpnua. Po, Azem. Shkijet e kanë që të një posë blok. Po, se shpë ka dhe në burë. Po na kanë të knuza. Pa leja mos jakoj në ndonjë dorë mkallzue. Ti je Sabile. Çoni ju dyja edhe tali shkoni e hinë në kuzhinë atje po zhitnaj të vë, si na telefoni. Çoni ju tre hajde ose jo. Eva. Ah, ta bota pse mos pakatan. Ju jini pse çto ka herë mos. A jini ka herë? Ka herë ju çu. Sa i ta